dita në ditën e kiametit me la këto borxhe, saqë edhe kafsh si kafsh, të cilat nuk kanë obligime nga Zoti, do të lajnë borxhin njëri pe tjetrit. Hajvan. Hajvani që ka brina, i bie hajvani që s'ka brina, edhe çka? Qa themi na zakonisht, po hajvan janë ata. A kërti të hakmirësh? Mirë po për me të reguë se Allahu Dhu Gjelal je për rëndësi absolute drejtësis, edhe këto kafsh, edhe insektet, edhe krijesat, të gjitha njerëzi, edhe e gjinë, të gjitha të rinjallën, edhe të gjitha do të japin, do të lajnë borxhin njëri me tjetrin, pastaj normalisht kafsh, insektet do të bëhen dhe, njerëzit dhe gjinë do të marrin shpërblimet apo dënimet e tyre. Andaj në surën Nebe, në fund të surës, që dhët, po e kulu lë kjafiru, ja lejteni, kënë të turabë. Dhe dhët kjafiri, a, të shakon dhe, pse, se për që kësaj. Se kafsht, këtë marrin haku njërin për tjetrit, të bohën dhe. E kjafiri të vazhdojnë dënimi, halas, të sos. E atë dhët kjafiri, të shakon në dhe, kishë përfëndu e dënimi e me kaqë. Mësë me vazhdu e dënimi, ma tutje. Andaj, njëriu të me ditë se funi zullumqarit është i keq dhe nuk duhet më mashtru me pozita që ai i fiton në dynjë, se kur të vjere punë e ndëshkimit në ahiret,